e kuptoj shumë mirë. Unë e kuptoj shumë mirë, por unë e kuptoj shumë mirë, po. Unë po bëj politikë për veten time. Unë s'po keq kuptojmë fare. Unë po bëj politikë. Ti kujton se politika është fjalë keqe. Politikë po bëjmë patjetër. Po. Po nga e kupton ti këtë? Po. Nga e kupton ti këtë? Po çfarë? Po çfarë thash unë që s'ke drejti? Ti s'ke folur akoma. Shiko se unë e kam Po për çfarë? Për çfarë? Për çfarë? Kjo nuk ekziston. Jo. Të lutem. Dëgjoj, të lutem. Të lutem, shiko, ti do e kuptoj, tani, shiko, unë kam një problem, miku im, unë kam një problem shumë të madh. Mua njeri nuk më imponohet dot me forcë. Kështu që me zor, ti nuk imponohesh mbi të tjerët që ta marrësh fjalën se do ti, që të flasësh se do ti, jo. Edhe herë tjetër, jemi këtu ulu. Jemi këtu për ulu. Sepse ka radh dhe ka edukat. Nuk merret fjala me zor. Dakor? Ka një rend, edhe një herë tjetër, ka një rend fjalësh, edhe një herë tjetër, janë 500 veta këtu. Sikur të 500 vet, edhe një herë, sikur të 500 veta këtu të çoheshin në të njëjtën kohë dhe të imponoheshin siç do të imponohesh ti, këtu bëhet një lemeri. Kështu që edhe një herë tjetër, të lutem se po e tepron. Kur të vi radha për të folur, do flasësh, do të dëgjojnë, unë nuk rrit dot për arsyet që thash, jo se duhet hiki mos dëgjoj ty, por ajo që the është komplet e pamundur dhe absurde, që ta dish. Nuk ekziston, një sekond, më dëgjoj mua tani, lëri informacionet. Nuk ekziston në një ekonomi të hapur mbyllja e kufive të produkteve se do ti. E kuptove? Edhe një herë tjetër, që ta kuptosh, edhe përpara se sa të marrësh përsipër që të akuzosh pastaj se ky kështu, ky ashtu, mundohu të kuptosh një edhe çfarë thot tjetri. Çfarë të kanë thënë, se ta kanë thënë edhe më parë. Edhe një herë tjetër, nuk ekziston, e kemi ndarë këtë punë, që kur kemi dalë në 90-ën dhe kemi thënë liri demokraci, e kemi ndarë këtë muhabet. Në atë kohën tjetër, po, atje ishte ndryshe. Kufit, edhe një herë tjetër, mos më ndërprit. Kështu si të temun. Sepse, edhe mos ma përmend naftën fare, sepse ta tha ministri se sa vëm ne në dispozicion për të kompensuar prodhuesit për naftën. Dhe edhe aty ne duhet korrigjojmë veten, sepse një pjesë e atyre që marrin naftën si prodhues nuk e përdorin për prodhimin. Kështu që harohe mbylljen e kufive. Kufit nuk mbyllen.